Përshëndetje miq. Emri im është Ivana dhe kjo është hapësira jonë për ushtrim dhe relaksim. Për çdo të thotë jemi shumë të relaksuar. Të vërim tani dhe këtu. Si e kemi shpinën? Ndoshta jemi të krusur dhe qëndrojmë në bark të mledhur? Apo ndoshta jemi të drejtuar dhe shpatullat mirë dhe larkë nga veshët i mbajmë? Të provojmë të shohim të dyja opsionet dhe të shohim si do ndjehemi kështu. Propozoj të krusemi dhe stomakun ta lëshojmë dhe kështu i lëm duar të bijen. Si ndjeheni tani? Për mua shumë ndjenjë mërzitshme. Sikur nuk kam forcë të ngrihem. Dhe dua nga dalë të mbledhim shpatullat rreth veshit dhe të ndihmojmë të gjithë shpinën dhe kurizin të ngrihen lart dhe mbrapa të bien. Vërej shpatullat zemër e vogël. Shiko si lëvizin. Dhe si është kjo ndjenjë kur shtylla kurizore është drejtuar, kur kemi qafën drejt, kur qëndrojmë fort, sikur zgjohemi apo jo, leta përsërisim. Nga të krusur, gjithë shpina ruaz për ruaze, ngrije lartë, shpatullat në fillim lartë të mblidhen dhe mbrapa le të bijen. Sikur jemi zgjuar një ditë të re, kështu është ndjenja. Përsëri krusu si kur ke besti dhe ngriu. Dhe lësho frym këtu. Miq, me rëndësi është të kemi shpinë të drejtë. Shumë kohë jemi përpara kompjuterit dhe shumë herë nuk qëndrojmë siç duhet në karrikje. Prandaj me rëndësi është të qëndrojmë drejt dhe kështu duhet mbajmë shpinën të shëndetshme. Dhe kur lëvizim në rrugë, gjithashtu nëse mbajmë çantën në një krah dhe të gjithë të krusur ecim, ose mbajmë drejt dhe shëtisim siç duhet. Energjia është ndryshe. Kur jemi të krusur, është e vështirë dhe kur jemi drejt është e lehtë. Të ushtrojmë pak shtyllën kurrizore. Të shohim si na punon. Do marrim frym përpara, zemra, koka të na bjerë mbrapa. Merr frym dhe mbledh. Dhe këtu fort qëndro në vetvete. Do të marrësh frym e të hapësh zemrën. Dhe të nxjerrësh frymë të kërrusësh pak. Edhe një herë, merr frym, hapë zemrën. Dhe nxjerrë frymë kërrusu. Tani kur do të hapim zemrën, do të ulemi fort. Dhe kemi shumë fort të mbahemi drejt. Të provojmë të mbahemi drejt në të gjithë ushtrimet që do bëjmë sot. Dhe së pari, do të qëndrojmë fort me duart në tokë dhe gjunjët do t'i ngremë. Të vërejmë nëse mblidhemi këtu në shpatulla dhe bijem apo mbahemi fort. Le ta bëjmë disa herë këto miq. Bjerë poshtë dhe shiko sa e vështirë është dhe ngriu të shohësh sa e lehtë është. Shko poshtë dhe shtyu poshtë. Edhe njëherë bjerë dhe mbahu. Lëshoj gjunjët. Lësho ballin në tokë, relaksoj duart dhe kështu ndihmojmë shtyll drejt dhe gjatë të pushoj. Dhe tani, do të shohim duart për para, do shtrihemi si kur jemi vemje. Vemja është me ruaza. Dhe do provojmë të kalojmë në një gjethe të imaginuar mbi kokën tonë. Një gjithë e pema, ne jemi vemje të vogla dhe do të jemi të fort me duart në tokë. Do lëvizim poshtë për ta shmangur atë gjithë dhe ndoshta do ngrihem për rrylat dhe do ngrihemi lartë. Por tani duhet të kthehemi mbrapa dhe mendoj se vemja mundet. Shkojmë përpara, para se të shtymë mbrapa. Dhe të kalojmë. S'është e lehtë si duket miq. Provoni me mua dhe do shikoni. Provoni, sa më poshtë që jeni, që të jeni me krahorin në tokë dhe përpara dhe lartë. Dhe përpara kthehemi që të shkojmë mbrapa.
Relaksoni një dorë, relakso dorën tjetër dhe bëu gati të përsërisim këto për herën e tretë. Mendoj se tani e kemi mësuar. Bryllat janë fort në tokë dhe ne si vemje do përpiqemi të kalojmë. Përsëri të kthehemi. Relakso zemrën, këtu në tokë, relakso duart, fort në tokë dhe merë frym. Dhe nga dalë, ruaz pas ruaze dhe ngrihemi lartë. Të dashur miqë, gjëja më e shëndetshme që mund të bëjmë për shpinën tonë është të ulemi fort, të nxjerrim barkun dhe këtu të marrim frym dhe të nxjerrim frym. Do të përthyem sa duhet gjunjët për të kapur gishtat. Ndoshta si jemi rritur që t'i mbajmë me këmbë drejt. Do provojmë pa e përthyer shpinën të marrim frym dhe të nxjerrim frym këtu përpara të palosemi. Vërini nëse kruseni, apo e keni shumë të lehtë, nëse e keni shumë të lehtë, shkojmë përpara me këmbët. Kur të rriturit do ankojnë se i dhem shumë shpina, duhet t'i tregoni, ullu në tokë, nxjerr barkun nga mbrapa, paloso me këmbët e tua. Kështu të gjithë do kemi shpina të shëndetshme dhe të mira. Qëndro edhe pak këtu. Dhe kjo vemje do të ngjitet. Duhet të gjej forcë, të bëhet flutur. Si e mbledhim forcën? Kështu të ulur, do vendosim duart mbas qafe, do marrim frym lartë, që të ngrihemi me dëshirë për të fluturuar, dhe do nxjerrim frym poshtë. Gjunja të fortë, vevithet tona të forta, do të mbajnë shpinën tonë të shëndetshme. Marrim frym lartë, poshtë nxjerrim frym. Le të provojmë disa herë shpejt. Edhe dy herë, hajde. Dhe kur do ulemi poshtë, do gjejmë fluturën tonë. Do marrim mirë duart, që të marrim këmbët, dhe do t'i hapim që të fluturojnë. Sa ndjenje mirë. Çdo vemje rritet që të bëhet flutura më e bukur. Dhe kështu, provo të gjesh një fluturim në zemrën tënde, një lehtësi. Dhe tani, do të lëvizim të gjithë shtyllën. Në rath për para dhe rath mbrapa. Të kemi kuris të drejt, do të thot se duhet dhe mundet të levizim në të gjitha drejtimet. Të ulemi këm kryqur. Marim frym duart lart dhe do të kthejemi mbrapa të shohim. Do marim frym duart lart dhe në anën tjetër të shohim. Marim frym dhe rotullohemi. Marim frym, rotullohemi dhe një herë të përsërisim, lart dhe mbrapa të shohim, lart dhe mbrapa të rotullohemi, miq. Tani nuk jemi të krusur. Vet ushtrimet, vet ajo që i kemi ushtruar në mban të fuqishëm, të fort. Tani kam një detyrë për ju miq. Vëreni se cili për rreth jush qëndroni krusur. Qortojeni. Thuajeni se shpatulla duhet të jenë sa më larg veshëve dhe kurizit të jetë i shëndetshëm. Tani, me qëndrimin ton, forcin ton, mundemi me energji të mirë të shkojmë në ditë dhe energji të mërzitshme kështu. Të dashur miq, shumë kohë qëndrojmë përpara kompjuterit këtë ditë. Prandaj është shumë e rëndësishme të ushtrojmë mirë dhe ta çojmë vëmendjen te kurizi ynë që të na çojë çdo ditë.
Faleminderit për shpina tuaja. Shihemi emisionin e ardhshëm.